Ibn Bazi rahimahullah se dijetarët janë trashëgimtarët e profetëve, i kanë trashigu profetët në përcjelljen dhe mësimdhënien e kësaj fesë. Ne e kemi dëgju të gjithë hadithin, ku thotë Pejgamberi alejhi salatu ue selam, El ulema warathatul enbija, dijetarët janë trashëgimtarët e profetëve. Në çfarë kuptim janë trashëgimtarë të profetëve dijetarët? Në aspektin dhe kuptimin e përcjelljes së mesazhit, domethënë Koranit dhe Sunnetit, dhe ligjërimit. Këtu janë trashëgimtarë. Dhe nuk janë trashëgimtarë në mosgabueshmërinë dhe shpalljen që u ka ardhë pejgamberëve. Domethënë dijetarët nuk janë të pagabueshëm dhe dijetarëve nuk u vjen shpallja. Pejgamberëve u ka ardhë shpallja. Pejgamberët janë të pagabueshëm në përcjelljen e mesazhit. Kurse dijetarët u ndodh gabimi. Ndodh domethënë që me gabu dijetari. Dhe atij nuk i vjen shpallja. Domethënë çfarë kuptim janë ato trashëgimtarë atëherë? Trashëgimtarë në përcjelljen e fesë së Allahut subhanahu wa taala te njerëzit. Me ua mësu njerëzve fenë e Allahut subhanahu wa taala. Në këtë kuptim domethënë janë ata trashëgimtarë të profetëve. Janë trashëgimtarë domethënë të profetëve. Shejh Ibn Baz.